e qytashin Agoti. Sos gotë ke qimnone, vole turke. Jakshëmlar, klan Kosovalar. Hej, kujt i ronë me në kjo mentorit, garant? Frasinës. Që Frasinës? Ju keni gjyqë saj Frasinës, veç që qa fëtë kanë dhej. Left, right, këtë s'ko. Mirë Roma, klan Kosova, diaspora, si gjithmon, i klibetish. Sonte, i kena... Do më safer së gjithmonë, po sonë të janë këgja interesantë ko me konë kjo puntatë që i thonë këta në Shqipëri, këtu mërzu ka mërmoni që të e kom hasret. Edhe që ki më mërzu e, për të kanë zëj. Sonë të Patrisi në mëngën, që ka bëtë të vjellë mëram, për të kanë zëj, rrunë në pishnime virusave. Edhe shërim sa ma të shpejtë Patrisë, mas lërë zëti pa dy vlazni që ta shë këmë pullin këtu, edhe këta dy pineshtë. Apo shkojna me shpënzëra, që ka thonaj, me shumë shtres këtu në Kosovë, shumë shtres. O, qëfar fure e kom për bira, se baba i lashkë, sa din ku shë? Qore, s'kom pa ja lezu qëto? Shumë një fore e mirë. Apo, ati që thënë, prej birë e kena dalë. Për birë luftojmë, në birë kena me hi. Po, mëse leni edhe që të birë pa e provu, se me lashko nuk ka. Boba i birave është lashko, pro. A, para se mja një sponsorave, veç kësha posë qef edhe qëto, me mja bu... që të pyti, hajtë që Frasinë të ty të kena hasret këto, femën. Kur të e mërë një vesh, njoni kishë pasonë, kur të e mërë një vesh, pse pizza është e rumullakt? E hinë kuti 4 ure, edhe hatë në formë 3 kansh. Qërë bëshe kuj ka shku menja, pizza rumullakt, në kutia 4 ure, si 3 kansh e hojmë, që atër e mërë një vesh që atë dojnë femënat? Për ishtë dhe këpi virusit qaj, që ka ungër më të qëtë. Kërë shkanë mëtë për femëna. Së mua, ka të që ku vendosë mësë me shajtë mu. Frasinë. Pro, Lashko, Gjyra Gjelbërt, djetë një është, pro Lashko, baba i birave, edhe mësë ju doni kvalitet me të natë mirat. Kërë të pëjmë bëllepe mirë. Edhe redreni për ditës pono me njeri, me neve, a ko njeri në këtë kësu që s'ka nevoj për energji. Sidomos, ha? Me mua me arushën. Sidomos që ndodhi të premtën, ha? Para dy dite, ljohës që ka përparimi. Ka thonë, hajtë bëjna prova me këtë popë dhe kishë pas bloku aty krejtë. 7 kere ishë ndonjë të rethi i stacionit Ureshin, gra, bura. Ku pëhen, ku pëdër, s'ko fajë. Se ju ka bloku qyteti. Jo në Prishtin me bua si eksperimente.
nese, mos dalim për temës. Komuna Prishtinës, tash apë tu. Pa e në normal, bre. Korzën. Që 50 jetë është dhe e korzën aty, kurës del me shëtit aty, dhejtë e Elektrokosova. A nese. Ka ndosht me provu. Pa provu nuk mundët, ndodhe të premëtën, keni me te për keqë, i sholas ndodhë mu. E, u ideja, mos kum ka mentë një shishe që të kum pos një tjetër, po se pe qeli se deja o shpje modhe. Ani kë ka thartë, që bërë nëst. Po, u i matë mirë, ma kvalitet në rajon nuk ka. Stilium, që shpjotu këna veç që në vesh, kur do një me bozë gjithje, jeni për gutë, së zakonisht femnat edhe grotë, minut fundit ju thujnë, e adi që në ka thirë, hamdi janë nej. Edhe, qka me bo, hëp, në katë dytë, nalë bi malë, o, që thujnë veç në në bovë, që s'pigjojsh aty. Krejt, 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 që pja le dzej. Së pas ka sen. Menoha musikan ato filmat, me ges, me levis, me qeshtoj ku morë që të tesha. Qëre tash edhe në varët edhe qyshirin me shku pak në fitness, të rinë mirë teshat, po një me kvalitet i kishin senet. Shtu që stilium në Albi Mall, mëse leni pa e vizitu. Veq edhe hapjen, zdjekni po qëfar hapje kanë bu, ne se po djetë kush e ka organizuat hapje. Agencioni Besta, shukët e me, dhe mëtën të më thonë, modhe mësë nga përmenë, se s'ka nevoj, orë nuk muj bre, se i kom shukë. Edhe që shto, 12 brende botnore me një venë, qa po dëni ma shumë. Une kisha vazhdu tash me temat, edhe ma një kena barco letat. Tema, por nese që kjo është një, a i kini po kur qësh i përzish, jo i përzish, po kur të blenë një banesës e një shpi, kur të vjena i rrymës. Babësh, une du shtekera në të naontë. Se e këm posë një banesë në lpion për të kalëzëj, u dashke me mush telefonin kushin. A dhe du shtekera në tona onë. A i leo, qka shteken lava manë mrena, lava bo. Fapja ka shti shtekerim. Pak me mush ma shumë uja të, ta që të sklëka. Shkojna me temën e radhës. A po, një fotografi kështu e një femnës mas fitnessit, mas palestrës, 100 dit në palestrë, barkën six-pack. Një natë me qazën, me qazimin, barkën, mështë kështë nësim, shkoj me tjetërën, edhe këtë qaza, më të paska bo. Po që këtë ljoqë ka që më ka dhimët, se këtë e ka bu një ftyrë që, që shka ka folvet me vetit e me, të sjeli në këtë botë, pa të pytur fare, pas taj kërkojnë nga ti që të bësh mjek, arkitekt, avokat, ingjenier, asë që kanë vetë, kërë kanë pru. Edhe, po, qyshje, pa i po mohna dy qysh. E këmë degë, një degë të hëllë. Këmë rëtë me konë edhe kryetari degës. A këna mu? S'kena mu? O, req, kjo kryetari degës. Qas për vjen me embre dhe që shu hypa e të në spëdi. Që sa rahat për e në halal i koft. Që ka që ishin këto temat? Femnat në teknika, është dikush a ka kry shkollë teknikë që të bre për juve? Për një ma? Të u të ja? A, ne se më sta për me një emni se e morin vesh, me një. Teknikë. Femnat lujnë futbolë. Femrat i teknikës një shokët klasës. E ja, po vjenë sënë të për tjerëbre, se këna me lujtë. Këna termin. A ju ola së mlojnë shpisë, pa ndoj moshkëllë. A i të dhënë ju së më kanë orë dhe ato. Këto, e, pa po, ki. Po, be, që këtë qakë në risive, ku me mujtë me taku për njerëbre. Në klasë i këtë. Qakë në risi i ullët në televizor, edhe e këqyrë fotelën. Ka. E kësha mbytu e re. A e dini kur u gëzu Qak Norisi mas shumëti? Kur i ka pale baba. Gëzim madh. Qak Norisi kur të vënohet në klasë,
Prova i rinë zonësat që në orë ma herët. Shka pidhën i në s'kini orë ma herët të? Që ta shpipjen që vënu Chuck Norrisi. Kur të zohet Chuck Norrisi, yjet e menojnë një dëshirë. O, s'ka mo vre. Këtu e në shkurtave që në shumë, shumë të lezeshme. Chuck Norris rënafsh për jetë që përna shtirë me keshë. Kthehemi pas pak me musafirt. Ska me tjetër të pas me dhirë musafirt. E me të knoqë ma vetë. Please welcome Bendi. Meriton Mjekiqi! Në MC Mimo snike që i ka. Po snike se muzika shumë e nolt. A e në normal me jo? Ma të ka dalje tjetër herë se snisha. Ma bërë. A pëshë u bu në hurë, në njerë në start. U hurë, na e në burë. Ej, edhe jo ma ka dalje, po ma bërë. Se ma ka dalje ma në këta e bojmë. Tam, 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 tam. Që dy vjetë të gjiru në qëto, qëta shpedit që janë këto Fuji. Qështë pas ka në emrin kamerat? Panasonic. E pëse si këni blenë kërenje, bre? Ati që na shpënzare këna kërenjëm. Ej, misë e këni ordë. Misë e këna gjithë. Robert, gjithë ti t'u i prezentu tre tjertë. Êshtë njërë me t'prezentu në aty. Aj, po... Po, a kështë mujtë me... Po, nësë jemë reperve, s'ko lidhe. Robert, Berishaj... Prima? A të vynë këto? Por, zotin, hajtë bashkë të këqyrin qishëm kështë prezentu, hajtë ullë qëtu. Vishë ta këthej që të qesh me shenina, se këtë i lojnë atë durë. Reperi me i ri në skenë, me vitet kaluara në skenën tonë, bëjnë fjallë për moderatorin, aktorin, e po ashtu edhe playboyin e Prishtinës. Robert B. Risha! Kujnabe që kja? Tën, tën, Snoopy, a? Qfar cori, ku e poshme dhe këndi shka? E kish postu një dos të jamë, shka? I wanna thank me. Bëth asë janik e adhe, këtë vjetë e nësë, vetë i ka bo. Vetë ka reziku, vetë ka investu, vetë i ka bo, ato vetë ka. Të adhe, I wanna thank my mom, my bë. Ha? Në vërës, kër e ka morë qmimin... E, që aty? Po. Ka dole, ka falenderu vetën. Kejt, tanë kun, po. I wanna thank again me. Po dhe kështë kërkan tjetër. MC Mimo, mirë se na erë dhe meriton Mjekiqi, që falimderit që këni gjithë ku me ordë. Roberto, është knatësi me ordë të ti. Realisht unë jam që gati 12 vjen televizion edhe të jam falenderus në kalim thi që gjithmonë ke ordë në intervjisa tona. Po, zamër, atë i sarmë këti, po. Edhe ku do me shku në Hollywood që atje të thanks me me bu më në atje Roberti. Vishtë Andrej që qitë mikrofon. Po thuj që... Që shma kanë qitë mu zonë në zikë që... Karot efekt. Po... Mësë të menuen që përdu me të prekë, se marra kli femna vjemë. Gjeth jem konë. O, zemë, vishtë... E këshirë mikrofonë, të mire për po... Ja, të mire këshirë, e arrimi këshirë për... Edhe... Po, sërëm këthirë të kumartë, e din. Shumë Në Tiranë, në Prishtinë, kom shumë intervista me ty, në Klane.
Po, okay. Po, erdha ma herët, tani unë am falat të hapi derin, thash i vjetër, jam kur ja... E, unë e veti ku mëndu këto. I kota që të trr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 
punu që të në klana jo, qështë? Po, gjithë këmë dash... Si inspiru? Po, gjithë këmë dash me bot diçka vetë. Edhe se cili kur të punën diçka, i taksi me ja fillu me punu, qashtu? Më bërë shefi i krejt kompanis, dhe me marë kompanin. Qka do që bën ki qef me konë pronar vetë? Ta, zemrë. Edhe që shtu, tani ka fillu ideja. Po, punëtori e konë gjithë monë, si i ri, edhe mi ma kemi u rikë këthi muzikës, se na ka dollë që të një gilinderë. Gjëna me lantë se ti e bu me e për që të punë dhe qysh. Ajtash, gjithë shkanë kone vetë, thoi njërst. Edhe unë e pata një kohë që knoha, tani pata një kohë që pauzova, tash nashta ka arkua dhe mu këthyp se jo. Vesh, mos u këtheni me isha. Se kështu... Zotë, mos e berë, zotë. Se kështu... Ja, ja, për muzik o fjalla, se për isha... Muzik? Ja, ja, për isha, jo, me ndirit shumë. Se me shqit kërin, edhe mas disa vjetë me thjetë o babush, a e mirë... Apo ma këtën... A e ki balon e vëllë vë, një pikë gjasht. Mas e thetë isha... Sa kilometra i ka bështash? Aj, po, valoj, ma paterosë, qysha tere, kur rasë, pata momento, këtha ma o burë. Pasi jem të isha, Robert shkon njani, me a ljubdoren për djallin e vetë. Po? Që shkojnë me ljubdoren. Po? Herë mrena tak, tak, të do erda, për me ljubdoren... Qështu, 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 po? Me a ljubdoren, thërë pëse a, s'ka djalli jo dora, po t'kabre për ju ka ljubë. Ka të erda, me pështu djallin se... Ka dha dorë, po t'boj bërë. Ju ka ljubë djallin. Ju ka rritë bicep si shumë, si tash. Po është razutin konvikt, në 17 që najta në konvikte. Ti kun pa lojva, të gojlë më se kise, në regullë. E majta që shmu pa të bo, të ndrejsh. A bo kojke kamerën, atë. Bravo që e lidhë me vica, që shini me vica, bre? Dhe di kun. Sa është ora që ta? Ishe do shtu, shtash është gati 12, po leresht më është me kalzuna një. Se unë e ku më dërpre, pa këto, jo, që shkum qenë në fillim, jo që ku marë kritika, ne se në kjo është late night show, po, ja ku më njësë edhe më ljodhë, ka pak adin. Po, normal. E tash po kom qef mësafirt pak mi... Zinë është a e ka në tregu, po është pak në është atë dërti. Shkon në, mos të tham, x personi, po, në një ven, edhe i thot, jo më mëtu te për, po du me ma tregu sa e kitit madhë, me ma qitë su gjukën. Aj, i shkon të amacarë. E shku ja ka qitë shumë të vogël. E hangër, këj ka thonë, mas një kohë e vijë une, takoj prapë, e tash tregoj une sa e kam, hajde ti. Edhe është vjenë vogër. Edhe shkon, këj e mërët vogër pak, jo këja që të ma në fakt. Edhe vazhdojnë e hangër, o, batë su gjukën e vetë që a e ka, mas një kohë, o, thotë shkoj mërët e këshyri une atë averin, sa e ka tash këj? Kur shkon, o, paj, ta ma qarë gjakovari, ja që që kash. Bëhat nervos këj se... Qysha është të anë e këtë zërë, po? Atë maje, maje, se rritët. Se këmë ka zua, e këmë ditë. E këmë ditë, po dhe, është në ngoj se rritët. Se marë dhe Roberto, dhe na. Po, adi qysh, vica e mbre të shtim me kesh, bre, pasha zotim, bre. Qka ko të keqë, a keshëm keqë të keshëm. Banaliteti qysh... Realisht... Po, pa banaliteti ku mi ku të regu një trivica, po. Njëtën tonë përdiqme, përdorëm krejt sa do pak fjallë banale. Edhe nëse dojna me dalë prej vetës, atërë mujna këto me lujtë, ne të lutëm, qka fletë kështu, a bu lupëtën. E vërtet është. Je unik, je real që është folëm, bre... Definitivisht. Hajde. Ankohet gruja burit i thët, shumë ko po kalon të punu, s'po kalon ko me djallin, do shme kalu pa ko me djallin, thët, okej, gruja em, këtë vikend dollu më pëshkim. Okej, thët, taman, për me kalu pa ko, si familje. Edhe tu pëshkuaj e nëzem pëshku në artë. I thët, pëshku i artë, i plëcoj tri dëshira, tha vishë lëshëm. Tha, okej, tha, hajt, tha, pjanisëm, tha, pe djallit, tha, masi maj voglilet e shprej djallit dëshirën, thët djallit. Unë e tha pe du një reqë, baba për nërvozës thëtë, qift i rriqë i nonën, se një rriqë i të nonat, nonat të bo, hekma, hekma, dhe shkundë shirat. I rriqë, a i kështu me atë me peshkën e ortë partnera, të arketa të një këtë.
Tjetëri? Tjetëri është edhe kjo me pesht artë, një anje nëzem peshku në artë, i thët t'i plecoj tri dëshira vilëshëm. Kjo i thët s'pidu tri, pedu vis një. Thët, okej, që ka pëdën? Tha pëdu me pshur viski, tha se unë e kom qef shumë e pi. Thët, okej, ta plecova dëshiren. Shkon të shpia, kjo të bo panik, të bo skandal, bima gotëm, bima gotëm, mja vjen gruja gotëm, thët, qa u bo? Tha e kom zon peshku në artë, pëpshur i viski, tha pëdu me pi, tha, pse jo, dy gota vis një, tha, kap më i pi peshishës të. Ani dy gota, kap i peshishës? Nice. Si Hasa Hysa. Kur ka rënë ngrop. Sot është nota e vicav. Kur ka një ngrop e madhe dhe ura Hasa Hysa ngrop. Edhe ka ne 2 dete, 3 dete, 4 dete, dikur ja ka bo o bira, po vjena i kush më namora, po dalë më vef. Po da, nga po shkëpi shpjesu që sot e ti na mencë, po. Ja, si vicat glupave, po. A më nësh me i për bire cilëcit. Me ku më bëdollën e kesh lonë qilëcin për anena ti. E glupit të menu që për në me më në të mija, i që ka pasi si. E më zdoni për teme, meriton. Kena, Barcelona. Sa të ka rritë mija, e ki një a, dy a, sa i ki? Një e ki, po, apo ki ku me po. Se a menu është me thëmë sa të ka rritë. O, jo, brej. Rritë taj, rritë. Për e vlatë gjejnë a kose. Qashtu? Natyrisht, edhe je vetë prind e një vajzës mrekullueshme. Djalin e komunë në Austri, o djal jem. Në Austri, a? E, o nipin pas ka shku në Austri. Të takë mjë, të takë. Djalin jetë në Austri, jetën me mamin e vetë. Krejtë din që na jemi të ndamë. Djalin është bashkë me mamin, jetën me mamin. Vend mirë, pas ka shku shteti mirë, shkollë e mirë. Shnosh është. Mitë rritën, zemra jeme. Edhe... E ndaj kohën... E pritë se mora, po super. Po edhe vinë... Ti s'ki problem me kësi viza, me kësi sene... Jo, normal. Fatë mirë, po edhe vinë edhe shkaj edhe... Bravo. Levizja jom non-stop. Po për rritët, mashallah. E pa që shnosh për jetë. Ejti shalë. O, zamrën. Mimo. Por në. A ki halo kontrat me bashkënusit e Kongës në jemi? Jo. Kontrat, kontakte po më nej, po. Po, me Oriku në kam kontakt halo. Kështu që kemi majtë kontakte për atërshit. Që e në të bua ta? Oriko është të punu në diqka me auditim, nuk e di sakt sakt qka, veç që u koncentru ma shumë ka profesioni. A në qka më ka interesu për mes që saj kongë, bashkë mirë që për hapëm si temë. A ka pas përfitime atëherë kër i e konë, për shambull me klikime, me YouTube, Robert? Kjo punë, kjo partë, cili vito kjo? Ka im derit shumë, hajtë natër e mirë. Pare u konë? Unë mendoj. Unë mendoj, hajtë ka im derit, ditën e mirë. Një sa u konë? Jo konë, dikonë 2005, që ashtu 2004-2005. A keni marë pare atëherët prej YouTube-ave, prej... 2005, jo. Jo, e që që është me shumë e mirë. Kjo është qëtër Covid-i kur ke. Apo? Me që është të pështë të pështë që t'kallë kërë kështë, asë si ovë dhe... Ua, këni marë pare për li. Më shpak se që që është me Covid-i. Ma ka bo një... Më ka shkujt dikush në Instagram. Edhe kështë rrumë laksu kështë, adin, këtë lompën, qëre sopot pengon me full më safiren, qështë pjë bjen merë me heka në këni. Adi që kjo lomp, so... A i ekstrejtë nga? So nga ka një mu, se unë e këtu në fillim, kërë e këna pas e rionën, kërë e këmë pas këtu si asistente, si bashkë më dërëshim emisionin. Ma e mira. Kërë së mleke me shajtë, adin se u qartë ka e një kneve që e nëzesha dërën këtu. Adin se unë kanë qunë Instagram kështu, adin do lompë për rëve, që një lompë të e nëzesha dërën, që apo në onë është të aveza, adin se djetë, po. Kështu që këto së me me hekë, vesh me e largaj që shtu onë është. Se hekë, se kur gjusë për na pëngonë. Po, rekë një morë, djoli për dritë. U konë, a vedin, a ju kanë pagu edhe televizionë, edhe radio, ta, na i kush. Heç kur s'ka posë dhejtat oreole në Kosovë për mas luftës. Viteve të dhejta, në dhejta, ka qenë Sokoi i ishë Jugoslavis. Edhe kanë qenë të antjemat në Qeshor, që poli vloja e më shtë aty, kur i merke babi jem 17-18.000 marka, gjdo Qeshor. Krejt kongë që në shu aranjmonet e ti, komponimet e ti, tekst shkru si ka morë pare. Krejt Jugoslavin, ku do që në shu konga, ose dy projekti që vë, edhe i kanë morë. Dy morë ka aty, katër morë ka aty, pes morë ka aty, sa radjet jënë konë në ketë Jugoslavin, sa televizionin. Edhe për atështë në një mas lutës, para lutës jënë dërprej këto sene, kështu që kjo e une e pëshumë ka këto tjerë, gjëna.
edhe Allah s'morin. As Shqipnia, as Kosova, Maqedonia, po Serbia, Kret, ku ta dijone. Kështu që ne pëndërprej programin se... Pa e më tiri që në nërë për përgjit që në më dzire që të mirë. A, të këmë dzire po? Dy vira borë si kam. Po më nejë që si. Që, hi, a do ne me pi diçka përveç birës? Jo, fa e më dirë, do një energji? Jo, e marrë do ujma mirë, së mos t'i hi firë. Këqëre, pa lidhe mi vetë femnat sa vjetë i ki? 36 vjetë i bëj me 4 nëntorë, gëzuar për mu. 4 nëntorë? Po. Qëtasha? Po dhe. Se të thonë? Këna me dola, din shfar parti këna me bo, alo s'pe din të. 36? 36, në kaj makë. Ti ko këtë 87, 86 nëntorë. Rënash për jetë, i bafshë edhe 100. Ka im dirit. Po dhe se ma ti dyqysht një dhe se adin kështu më dokës, po dokër 36 vjeqare. Te kush je bugati sot? Botoksi, te kush je bugati sot? Te te uta, ma e mira. Por zotin, tuti fruti, a? Tuti fruti. Une që së dhja o lyva e që... Dhe be, po të bëj si Picasso, më bëj ke kështu unë alke, dhe ma bëj ke kështu diska, a bëdene veç ka bëjshu, opa Picasso. Karon me marë me veti, marë pak me mly edhe mu që... Jo që e kam veç kështu ja bëj edhe vjen. Që e të thonë? Pa shamu po, se dente... Shra zote, se shkën dryqimi e pak anek një rëve... Ja, ja, se dente... Si këptom në bjeri pjanës, apë... Ja, te uta, ma shumë se te uta që të rengati kërkosh jo. A mi më shelë sytë? Këqër të naltë pak, asë se kina mbi t'i bo smoky ice. Që dënë me full të utë. Smoky ice. Që dënë me full të për më një për t'adho një nënë cicë. Se këtu si dy cica mi cicë. Këmi po. Qa dhja për një asë me një nënë. Po, a? Kjo pushë, këtë i vynë heqë. Thank you very much. Ca kjo një me reze. E o drejtë që më zënë orë pa të hongër. A me nënë që ke qenë reperja ma e mi e shqiptare? Jëmë kanë e vetë mjasë, jëmë kanë ma e mira, jëmë kanë vequne. Po, që atë kohë definitivisht e kanë veqte edhe... Që me kanë mu krasu? Jo, si me kanë. Falë me rritën. Me rritën, hajtë. Falë se vetë, shë këtë pa thunë sen, falë se vetë. Hajtë, dhe shëmë prapa vijat. Atër s'pedi, kënë e ka posë konkurent, a më tash për i me konkurencën e ka të fort. O, që ka të reja talentume, po. Edhe jënë talentume, pa marë parasyshën e ka mike shumë të mirë, mimin... A kështë shku në mesin të meritoni, a kështë mujtë mu pregatit? A pregatit në kejtë meriton para se mortët e? Është normal e mu pregatit pak, me një tekst, me një... Normal me, po... Instrumental, së së maj pregatit, një maj... Qashtu? Së së më nështë me i thonë gjitha të fjallë të bukra... Edhe me qatë tempo me zene bashkëpje, qashtu, normal. A mu duhet mu pregatit, mu duhet në ardhë. Kismet, kismet, po... Po, e vërteta është që i ka shumë të fort konkurencen, është tajna, është e jasë zakonshme, është me linda, është jënë të darë treja, plus unë i kom tash një dy binake që jënë të i marë në menagjim edhe në emision që i kom pjesë. Binake? Po binake, janë. Kanë qenë sa e dindër matë mirat dhe vojës Italia. Po se keni të shkape këta besimi dhe arsimi, këm këta dy binashe. Basistin dhe gitaristin. Edhe jom paka shumë. Këta binashe jënë këtë mëzitë në qëja. Po du me dhonë që... Bravo. Rinia... Generota treja edhe normal. Po se cilja e ka atë pozicionin e vetë. Mimo, ajna, mirinda, ajo, kjo, se cila. Po jënë të mira. Une e këm pas tajnë në emision, mësë thëmë po veç një herë hinë edhe dela. Po vëmdojnë, bap. Po, po, e talentume, tajnushë është e talentume. Si pas te, qysh do të me dhezë në stradë një repartistiri? Mas pari do të te denë ma. Po dhe, po, veç. Do të me të pranu publika. Tani do të me ditë me kënë me cilin producent bashkëpunan. Qashtë? Do të me ditë ku del një intervista. Do të me ditë qëfar stilë, po me ndoj, po paka shumë, dhëtë me konë vetë me konë një omele me të pranu publika. Po... Ajo po djetë. Te edin, se cili është zingjirë njërën e vetë... Cilit prej artistëve i ka një mu emisionit, dalja të ti. Për me dalë të onë. Po më nëjtë që ka mas teje, që ka dalë të ti, cili është artë pja artistave që i ka një mu dhe që të ka thonë falimderit, e që të ka përmendu kënë. Falimderit garanë që ka thonë, po... Pse mëre kam shtirë me thonë? Ibre, kam pikë dëtë që to. Ka shumë që ju ndalë prej emisionit edhe që ka necët, që tash mojnë familje, që ju rëjë sukseset. A i ka dheza jo, po ti... Po shumë, ka. Të ti e ka bu ato maspari, dënë gjoni. Po. E ka bu të ti ato? Po, dyherë. Dyherë. Po.
Edhe i pa të dhesë shumë, shumë, shumë pa të bu virale, ajo të te pa të bu, e pa të bu te për mirë. Ajo është merite atina, po është edhe merite jotja. Falënderit shumë. Emisionit të në dole, ajo dhe u konë interesant shumë, se të kishë qita i kështu si, edhe në si Kongo, si edhe... Robert, ka shumë që qesin freestyle atë gjdo ditë, ka shumë që më dërgojnë edhe mune për Instagram, ka shumë që më nalën edhe me të kalëzu drejtën të shpia shkojnë. Ma kanë tranu atë nanën që din për shka për shkojnë të dera, më që mi i bërsh, po në bërsh nuk i kërkojnë, të mirë i këmë senë. Apo ka dhe femna ju, që të binokit e në shku të shpia më sforja, që ishë i këtë gjithë kërë? Ja, këtë i këmë gjithë vetë. Edhe, allojnë, të tjerë, po... Përpeshe se nga fëtë kalëzej, jo binoke, po trinoke. E ti e djallësh edhe i lëkom djallë, edhe ani suksesat me qikave edhe pas ka me konë interesant. Bedin binoke. Shumë interesant. Une e kom veç edhe një piesë të sponsorave, a keni qenë në Sheraton Marigon, po të ke qenë, a ke qenë në lagjën Marigona Residence, Sheratoni, restorani, shumë i mirë edhe fitnessin edhe spane kanë te për të mirë, shtu që diaspora, kur të vini për pushime, si që tash një janor për vitri e për verës, po dhjetë mo, e për me rahatu... Rahat ato, ha? Buëthën, me për ullëset mira. Në këtë farë, fotelin që e këshyrë Qak Norisi, ta ullët në televizor e këshyrë fotelin. Sa është normal që ke fotelja? Solosi, kilometri 4 të Prishtinë Ferizaj, showroomin crazy, me sene shumë moderne, mo që të shumë pëlqenë këto dita ditës, një ditë që kur të marrë, e thamë, e kësh vjetë, dhe kësh në kjamë, a këtu pull të amera. E dhe në qa është rive, Robert, për shumë të kur të shojnë në ekran, të thonë që është të sponsora. Po, më qaron të kuqem. Vala, po, pale. Vec, ma du me ditë, se po të ndërpej, ma du me ditë, do, që i qesin konë, që është pak muca, pse i fërkojnë gishtan. Pare, o këtire mi fërku gishtan, Mi të shpi. Që kjo lompë, e merë këto në disere këmë përmenë, e merë në shpi, e qëtë nëjë farë balkoni, e posë nëjë penthouse. E merë një liber. E qëtë aty, jo, e thirë nëjë femën, e thirë nëjë femën, a dhe mormi po ëjzit. A dhe një ëjzit, a dhe nuk ëjët, ose nëjë zemë ëjzit, si me ëjdi qka ëjzit, a dhe femën, e përni me a kime qka, në salë se këmë bli lompë. Kështë kjo që naltë fërë. A i qëtope me shumë e vitit të dollë, unë s'vjen rani hesti me morë këto. Ja, po më vju ka për studio. E parë në qëmarë pytje, nështë ta ko kamera në klanë, për që zdo kamera, bre. Reme unë duhet për studio një që shtë. Shumë është e bukër, solosi që ka ko, i dinë se ki solosi, për. Që rebe këto? Na, kam po pak pati pilu, për. Unë duhet një që si detoj, se... Kë ka e ka e ka e ka e ka e ka e Dhe që prishime, me fërë për Gorenjen. Jo, me qmime si janë normale dhe më sireni pa vizitu Gorenjen. A Eris Komi, po djetë, ju për diasporës që do një me reklamu në Kosovë, vizitoni Eris Komi në pik.ch për më shumë informata. Bire, përshëndes, shumë Erisin, Eris Komi në Arsimin. A i njefa? Arsimin ma ka po vizit. Por, zotin! Përre. Që? Që të ura? Për Arsimin. Arsim? Që je jo, Bob. E pas në firë këtë basistin. E shita kjerën para të dite, ki po të qyshën që senë më tempo, e shita kjerën para të dite, je pesa e thash për banes. Edhe, i thira këta shukët e me partnerat e me besit, të është qëtat gëldën e takarit, që i kena sfëzora, mujnë më avon një kërë, qysh kanë hesop, lavërdi që i thojnë, me 300 km ma punë një kjerën një Tiguan, nuk nosa që një dy ofdit, kjerë, po së pjepshin me letrat Kosovës, veç diaspora, se ma të kulturum. Këta të undë, ta hanë me valonin ta hanë. A i undë, po, krapat të të shmigasit, haje, shukit. Po jo përse atin më steprishim se nolim dikuna e pizzeri. Ku më nolë, s'kena vakë, kapë për televizorin. Shte me gëjë, qka i bojmë, brevi, kur të merë kerin, A hojnë, a pinë duhan. Nese, duhan e këmë dhe zëve një gjithë, pa i shumë asë më shumë. Po, keret te për te për të mira. Prishtine me... Gropat me piki kanë, si Super Mario. Po, po, bashkë është. Bashkë. Edhe shkova në Gjermani, u ktheva... Me aeroplan. Për Prishtines, u ktheva në Shkop.
qysh mja bo, mentore, vjeriniste, është për Shkupit, isha qysh me lonë të kena, tjena munis për Prishtinë, su përstjel puna, kërëm karon me në këta loqkat, edhe në Shkupi kanë keret, ma kanë prut njëti në kërë që atë, u këthime në Prishtinë. Qa me folj me vërëta? Muzikën. Muzikën me vete. Së me buknon vete, se. E kesh kaset a thënin. E qështë të që, Golden e Dakar, keni në dy aeroporte, që kjo Golden për mbëllqen edhe rend, që të në fënd, kam vjen edhe more, mi thonë bre. Po kujti për që... Ani unë i more, të morë mu fo. E merë kirin Prishtinë dhe e lenë në aeroport Shkupit, ose e merë në Shkup, e lenë në aeroport të Prishtinës. Diaspor, prej që dollë Goldeni, jetën e keni matë letë. A e ngujmë një kongë prej Frosinës, kome në aknu një kongë të Elvona Gjatës. Me shumë knasi. Frosi kënon shumë mirë, se kongë të Elvonës jënë dëvështira, edhe Elvona kënon shumë mirë. Bravo, Frosi! Mire kënoj edhe mire për cëllëm. Bravo, Frosi! Ajer për cëllëm edhe dhejnë shpesë e kërë e jadë, nësë me nguzë e këshë për cëllëm e kërë. Mimo, atë ka morë molli me morë mikrofonin dorë. Valla më ka morë. A i morë men tekstin, a këshë mujtë me na kënu një pjesë, me na repovat një pjesë? Ko gjemë? Na jemë, a? Po, na jemë. Po, bre. Përime, bende, a mujna vesh një bit mjallë shu? Va, bende, a, qërë e.
Çı. Herë për prisi ti kërkurs për munët Me mik e kom fjallën për muzik Rapi për pa gramatik Krejt gjepat kom i fik Sko ma të fort, që t'ja pik Jo me mësi, nuk jom fmi Jo ma si qëta qëm të sni Apo tu që shka pedi Po haron që shjena i Jo si shpadi a gjami Jo majni a si ma fi Jo një rot për Kristina Li Hip hop tradit në family Si për kultur, për i biznes Nësi e pes për ty o des Po mbjen ke që nuk jom mes Jo mi mos si kanaves Ndash për du e ndash për du Kome të bo si tatu Ski qare veç mu pa mgu Se shumë shpejt dhe përtoj në tru Nuk jom nis në cun mu Jom zir po di me lmu Di me ngu po jom me run Kur gjo për mas nuk kom me lom Fjallt mir kuj qi kom thon E kom lom për ma von E qa un e kom me ndzon Keni me marrë vesh Ton na jem A dim se na jem Se ka jem Ma të portin kra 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 e kem Na jem A dim se na jem Se ka jem Ma të portin kra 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 e kem Bravo Vivo Wow Ej, pasha zotin, thash me keni rëshu të CD-n. Ej. Për berbera me të... Sof Miki. Sof po ki qëmë. Te pash dy, se që ashtë e po më dëndë të shkartë. E, dy i kom. Dy, a? Dy. Dy djemë. Dy djemë? Dy djemë, si drita. Mashallah, so vjeqar? Njani ju ka bo me lujt për Real Madridin. Që po të të meritoni, njani ju bo me lujt për Realin. Të pa që bo herët si 20 vjeqë, atër i paske 15, 16. Me 19 e kom linë Dionin, që tash i ka bo 16 vjetë. Dioni? Dioni. E për shëndesin Dionin Lëshkën, se ka drejt me këshyre misionin. 16, apo i banë? Kur i tharë që kom e shkun në mision të Robert, i tha, e, ma më thame i vetë mi njëri që pe di ku për shkën. Kërë që është të përcjell tinza, se tinza, unë po. E kishë unë spelu, abdim pa i po të përcjell, edhe është Lendi, i cili ka 15 vjetë. Edhe Lendi mërët me shiku, ta e pas kanë momin, e kanë pos talente, po momin se pas kanë shu heq. Bravo, jeti të gjithësh dushmëri këthy. Kismet. Ku, më rritën? Gati, jam të. Gjëna në zyje që ta është diqë. A, po dhe. Së për diavis mu, po më vjenë zeta krejtve. Ajtë një volle, lështë kam. Të jam mërke, ajtë një volle. Meritëm, pa mësove të nëjse në piktin dhe repiram. U knasha. U knasha. U knasha. Mësaj gjithë dit. Sho gjithë dit. Nice. Të mirjen. Për gjithë si të mirjen artistat. Duhet me dit me komuniku. Me ta duhet me dit që shmo ofru edhe i kan ato. Nuk mund është me konë artist dhe me konë shpirt kaq, ma e nërmen që po thëmë, po këtu e ven një vogël edhe normal që i kanë të lashe me zveti e... Edhe jena pak brejnë, a... Po... Ama dhe Meritoni është një njëri shumë interesant që është te për i afru shumë e krejt edhe e ka te për zemrën e gjonë për krejt, abden edhe është... Dyqysh s'moj me spjegu që fa njëri është. Kurse këm po nervoz, da i sen me thonë, kështu sërë këm po të kesh edhe bravo të kofë, që ashtu du të me konë. Bravo, Meritoni. Një duar të rëkitje për mu. Unë e si Snoopy. Our thank me. Frajeri. A kishim shku me qatë rubrikën? Për ndryshe Snoopy është të e bo albumin, bashkë me Drejnë dhe Eminemin. Kështu me fotografi albuma? Po, krejtë për shkot mes me të në kohë. Me Lisa Anve. Nice. Snoopy, Snoopy. Edhe në atë mosh, më du me thonë, po shumë për krasë, edhe në... Ndaj atyune që dalin tri, po peri me, se më sklimë seriositerve, që peri me hip-hop i ri, në krasim me ata që ju në konë matë vjetër, Snoopy, 50, ka shumë dalim. A i Lil Pump, a i ke pa, 6-9, tjetër flow. Po prap e kanë bëat revolucionin e vetë edhe për... E vërtet. Në dy antë. A i 50 centi alo për më neja, o birë? 50 centi alo për më neja. Në Europë, gjithë konë. Po mërë që shio, se të këte nasë, sargjitin e këta atat. Ti lojmë ata, po këta me këta tundë. Me Don Gjonin, që ndodhi? Krejtë mirë, Don Gjonin punon. Mirë për ecë. Oshtë, a ka menager, qka qyshtek? Në fakt, i poshtë do lojme, kështë ndryshu menagementin, po e ka menagementin, punon. A ka pullë që atu i rëmë për një maj, fëllë këti që kanë vesh? Jesë, kom pa. Këtë portale definitivisht janë... Krejzë janë. Ha? Krejzë. Me njëherë.
Po dhe? Sa artisti më ka dalë mu për emisionit, sa kontributin e këmë dhonë, sa jo mundu me bo revolucion shumë fryma, se au ka një kur një lajmë për mu se kanë qitë. Njëtë të në vetë, njëtë s'kum po me dhonë meriton, një kiqë, bonit pak të një revolucion, sa do të vogël i dha apsirë kuj do qoftë. Unë e Superman s'jëmë se cilja për mes talentit vetë edhe për mes përkajës të audiencës, po të pak të në më ma shku një lajmë të mirë, ose Roberti. O, s'pë ta dishin meriton pa shasë zotin. U desha ju veshkë, hena të zdina je hi në faqën Google Search për vajzat zhveshura je hi në gazeta. So bukën e këmëllon për që të dy durve, se me 13 që akum njësë me përnu. Vërtet. Edhe, po pihara ishë në gjinja. E diva lojnë, rëve. Oj, pofësha, mas në ojtë. Mojën, mojën. Si të... Nalë. Sistemi lëshaja ujë. A kine për shëndet i konë, jo, sistemi lëshaja ujë? Kishë e podre, kështë shumë. Kështë ishë ola ka ujë. Kështë par gazepi, o kështë shkën të dikë. O, skime, që ka shpërlona të qimë nëne, vre. Edhe pa iri me bo, me pa hongër dikë në Mexican food. Kaka. Njerë ku më thu për Meksikë, një kompani meksikone o vlo edhe me indiant që i vjen kejt aeroplonit kërri që është e po kërri këmpo stjardisa dothen me një pikët edhe dothen ta vlo në aeroplan që shënë atë krimi dhe në aeroplan një më konë urë që të veshkuri unë kop do gra me zviti hop hop ljujta kejt ja bësha o shtyni këtë sita bre aja, e ku të rasishtë dhe me je ullë që të... Tina, se ka pak, edhe, si se ke, se patina të laka në mision. Ku a shkoj me pulla se... E pulla të rapi. E për energjek, te për të mirin ikon, një rujtë zoti, a kini me përshëndet një komparasë me dollë të rubrika, atje kina me dollë me aktru ka pak. Unë e visë fëmi të mi përshëndet shumë, se i kam gjithë shumë. Dioni edhe? Lendi. Edhe Lendi. Djonin e pas në haverë se pëm njëfka. Po. I bënd të falja shumë të dyve normal. Po të bënd të falja Roberti nonë. Po. Po me nonën, a e njive nonën, a e njive nonën. Na jem. Po jem pro. Edhe ti meriton të o zemrën. Gjithashtë. Të falja i bënd ljus gjallësht, apo? Gjallë. Soj ka bo? 4 vjetë. 4 vjetë. Për 5 në korriku në tjetër. Jo, zemrën. A në derit. Ka që rrë. Shola i kena shnësh. Pardash? Pardash i ka gonë nënë. Ani. Gjendë pigojshin nëna dhune, këtë komplet në momi jam jem. Edhe, po shkojna me rubrikën e pullave, se aty du të pak me aktrushtë që të koncentrohen pak. Pash po du me hinë rëllë të shorë qëfarë loja. Ta shkit vorët që ka nga kam pregadit, të tret kena me aktru, edhe hojna ka pak. Okej. Hepsi, shkogja, është qëmë të mirë, për mënej pulla të i bënë me pulla të jemë, se s'ka më shumë mirë, kina mi provu që tash. Shifëm i pas pak. E, që kjo është rubrika pullat e Robertit, nga Hepsi, pra, kush nuk u konë Heps... Zuar për Hepsin. Kush nuk u konë halon Heps, pikat i ko... Do i kotë syve, se s'pashedhe një. Pika meri, të parkingu. Prem të në gjej blokun atë që pëdhe me bo. Hepsi e ka pikën matë forë që aty. Edhe i kanë 800 punëtor. 800? Kogja të fort. Kusht nuk u konë alon Heps, ka hupë shumë. Njoni t'i patë hu dhe telefonin i dhe të tërë. A e konë Heps, jo. Kërë s'ke me dhe telefonin? Ushtë që matë mirë nuk ka. Për pulla, jënë numër një. E një bu gati? Gati. Ate për pjallet zëjën e i pari. Meritan. Urna. Po të konfirmuat, ardhja e 50 cent të te. Aj po të të që vjenë në emision vetëm me një kusht. Ta që shisin kusht e ke po kur vine për koncerte. Me një kusht, ta me një kusht. Me një kusht. Ja, lugën matë të madhe. Lugën matë të madhe, po 325 gram okull. Ata të okullit të e matë, po. Edhe, aj po të të që vjenë në emision vetëm me një kusht. Po. Kur aj tre po votë, gjithë njës që ekipë rrëtë, ja të ekipën që ki aty që amojnë zhokin në studio, të zhvishen lakuriqë.
se po ta përkthejnë mundirë, se lakë pa bërë se këtë dhe pas kanë shkujtë në Shqipërisë. Po, qka i kështë thonë të? Zimrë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 r
Opa, po. Shefër me të se i... How are you? Ke shikua të sështë. Alo. Po? Këto jam, këto. Po. Cila ke... ajo... Kushtet e tuja. Kushtet cila ke kushti jot? Cili ke kushti jot? Po? Jo, bre, po. Ja, be se zvjen shpreje, se krejt jon ma ta raka se ti. Ti mi po, krejt jon ma muskuloza. Krejt jon... E, po m'vjen keq për ty, se s'ki me... Ronë sy hirëse. Kubi vadisi. Kejt hasë ligi. Ki me ronë vetët, dhe zbjene zi. Ani, ani, hajde, kena me ta blucu dëshire. Hajde, se a donë me dollë me të prit në aeroport? Kanë me qita sonin? Jo, në zga me mërë Golden Retakarin. Hajde, shimi, qau. Tung, bje, tung. Boni të falas nubit. Qau, qau. Ja, keni që për që talë përë. Ta shumë. Bëllë mirë, i the. U dhe? Jo, po... U buaj. Ma mirë që i ka lip që ashtë se kishton femna, u kishë ordinati. Ja, femna të morë. Pile kushere desh, në që të së nëjë ka morë shuë që të qika. E, u kry që i kjo... Ta shqiparë s'ke i kena kalzu që... Po... Ki mu dëshpru. Ki mu dëshpru që... I telefon të avlo. E ka posa e trupin, kër e ka posa dhe zëzak dokë në veç është të dëngjyra, alkurës e ketë, se vallojnë të shrosh një këtë që që e ka njoni, një tërëm. Meri tërën, ajti të këshyrim qëka i ka qëllue... Mimi ta? Opa. Opa. Mimo, një producent i madhë botëror, po të kërkon me ta realizu një album. Pa e liku oftë. Po e pas ka realizh veç një kusht. Qëta të ujtë ketë me kuzë? Që me ta bo albumin edhe me të bo prap super yllë botëror. Këtë në regullë, kushti? Kushti është me këthyti gjinin tane në mashkull, prej femrës në mashkull. E tje pelojnë edhe një tri herë në të bënë për i natës. Ashtë i jashtët! Ma te broj që tash. Me ndru gjinin, a? Se të plasë. Ape, e që dhe që me gëmës, hajde. Alo, përshëndetje. Urnën, e? Urnën. Vetë, Mimo. Kush edhe njerë? Kush? Spo një është, a jenë tunela? A, okej. Producent, po? Që album, okej. Qka mu bo? O, birë, kur dushi që jesëm tavolin ma të mdoja se tu ati kom zemra me mos ma përzime këto sene. Shaja ujen. Shaja ujen shpirt këm. Mos ja te pra. Kur dush ty jëm. Ajde miru pashin, fajm dirit. Qa tha bre? Tha unë e ty po ta bëj, kishe ajo bo me ardhë mu prej qapo dione me ma bo mu. Shit ti, me ma bo album, po tha bo në mashkull. Me ndru gjinin. Po që sharova, mi thona, ajde të 50 cent, si jën të ishë krejt. Me një kështë që vlenë me kësit e vete, se ke e kamëtë me kësit e vete, vëllë po moshkullë. Hajde. Telefoni i vjetër si ka dollë numre, se pa e fjim një atë qi. Mama, ja, le, falja poshë, zëtë i Robert, ma. Hë, qërë ato binokit? E veritoni. E veritoni, që kanë mërë po vëndë. E, të e binokit e hefësit. Në kanë kopë me zveti. O, dhe të të të. E jam jelë që shumë? Aj, këto vesh knaqës vesh me ngurë o dherdin të lejtë të kënë. Robi, që dhe gjajem. Robi, ki kaluar një natë Luanësh. Luanë krasni që shumë? Luanësh. Një shokë i ti ka pasur ditë linjën. Kur zgjosh ditën tjetër, nuk të kujtot asgjë. Një mesaj të vjen nga përparim Roma. Dhe aty shkruan. Robi, ne e përuruam rrugën me emrin tëndë. Qka du i thua shti, zëtë Rama? Mësja hapë telefonin. Na e ka bloku sot, kishe jena në kolonë, dhe s'mujna mu jajnë rrugën. Ne, mësja hapë se le. Ma? Le, ha? Sko këfti me sejara me kemë. E kena shok, ha? Ja, Joni është, regull. Alo.
Po Lozhin Brezovici jam valë, s'kam heq. A di që dojnë kryt s'pe di ku e kam. Kryt pe di vërt mirë ku e kam, po s'pe di kush jam. Se, veç pak, se, sa, jo, në mes s'kam ide kush je, veç ta kalzeri një vestet, di që në kalzeri ca dhe në mes janë. Kër u shku e Lapionin Tiron, me punu di që kam e një kompani që se ba shtelë. Edhe i thot një kolegë, zëtë, mua kryet për më dhemre. A ju, si, kryet për më dhemre, a koka të dhemë. Thot, po shko në farmaci, la, lëp një tablet për dhimbje koke. Pa ty bene mojnë menën, e adin me shku aty, po shkruje. Edhe kjo shkon aty, pretë rren, mirë dita, mirë dita. Në falja, keni tableta për dhimbje koke, se mua do kryet. Se si ka të, po. Apo të keshët, po. Që përparim Roma. Zotëri kryetar. Kryetar, unë i Bujanosit dhe i Përshevës, i Luginës, kryetar, ku je be, në qofë nga ke morë të remëtën. U reke abidja me omshën. Normal, si s'ki kota është i mikëshyri Instagramat e këto senet, po do kanë kesh, do kanë thonë, po shumica e komenteve jenë, po njeri e ka provu, pa e provu, së mujnë me ditë, kështu që veç tepër u blokua dhe njerës jenë nërvëzë dhe me telashe ta njetën shqiptartë. Unë e këmë hasën me një fërkë shumë të madhe të rrethi, aty një 7 kjeri ndollë, vëqë që s'kenë të rrethi. Po, nese, jo ma të zunë e rrugën e anë i knisa, po. Qaj të thonë, bre? Po, ne kom emrin e huj, kërkërës të në besën, thoi na një i huj, atë në të Robert Dolla të qenë, atë, po. Me mbjamo na, cilën rrugë? Që vranë jasë, po, në lusë që vranë jasë të në këmë, bre? Ani bashkë për vika mirë. Bobë e nonë në Prishtinë më kanë lindë, kështu që pse jo e meritoj, se edhe meritorin e kam qëtu. Po, që falë? Në të evo në sajtë. E, tërpo. E di që jetu bëjë gore, lo që garanti e prejkë për ato që akum thonë që e kom qitë një historie të premë të në Kalablak, po të edin që e ke meritu edhe fiturën edhe gjallësh edhe vazhdo punë mirë, ama i blokuve edhe një rrugë këtu. Bata! Omë gërlujesh këmë se lo. Falim derit shumë edhe puno për Prishtinë, se Prishtina e meritën pak mu punu për ta. Hajde, qao. Qa tha, bre? Sa Liberisha, me që? Sëra lotuka, dhe të nejës. Ime sa Liberisha të pori, lëpë ke bërë. Të janë të shumë abitë në këtë juve. Me bleni tu. E, fenomenal keni qenë. Falimderit ty. Falimderit që keni pranu me orë dhe njerë, edhe kalum të e për mirë. Kërgojmë falje... Tash njerë, apetit, tash o të të vëdhërodhë të të qenë hamburgjene. Po jo, atëm, se qëra, ka njerë njerës më kohë vakte dhe me shkune për emisione. Po, orë bërë falë, bre. Orë bërë bërë. A kjerë me përshëndet e kam? Po, po, për një Allah, dhe se unë të jam. Robi, falimderit shumë, i kërkoj fjallë e publike, së nështë ta. Prej fjallëve banale, kështu, po... Na... Më kërku prej... Që si jena? Po, që si jemi, jena shumë adoshtën, se këtë do t'jesh që shojnë, pa ta mrena jenë të shajtë. Kështu që... Kupin, bre, kupin, kupin! Po, a i vetë me veti 7 minona të t'i shonë. Kështu mrena, po neve nga delë, se jena shështë të tëjtë. Edhe tani natë këzi. Natë këzi. Shumë falimderit. Kështu që falimderit shumë edhe të folja familjes edhe mive, që adhe fëmijës që në familje. Familjes gjithë qysha madhe, mive që këni tjetën. Shifemi të djelen tjetër, se ja hungra që të pullë orbrit. Edhe me musafir, e me muzik, e me vica të reja, me tema, Robi Plankët këtë në vetë. Ciao. Në arre një.
emision u mundësua nga Bira Lashko. Baba këtu.